po thot, ai si mendoni jo? Nuk e di, a do t'i pret, e sa do t'i pret, po mirë për vendin nuk është me i prit. Askush atë shumë Valentina. Jo vetëm kjo qeveri, po edhe cila do qoftë ajo qeveri. As për shëndetin demokratik të vendeve normale, nuk është mirë me u përsëri qeveria për një kohë shumë gjatë. Mirë po jashtë aksaj, nëse mendojmë pak edhe e bojmë një farë bilanci, jo vetëm të qeverisjes, po pak si fryme atmosferë dhe qka ka mjellë si mentalitet, qka ka ushqy si nevoj, qeveria Kurti të eshe që edhe para se me anë pushtet e masanej rezulton me këtë gjumë, kështë që dëgjojmë shpesh në media, është një farë nevoje për hakmarje dhe një farë gjuhe, fare këndshme, që kundështarin mundohet me e anullu, që kundështarin mundohet me e ull, që nuk ka edhe kur e ki shumicën, edhe nuk i durim për tjetrin me dëgju, kjo ka zënë për një pasiguri edhe të regon që nuk jetu qëndru fort në bazë të mirë, për shkak se kur i ke shumicën edhe kur me ndonë se jetu punu drejt, edhe njerë që e mbështesin du të me pas ma shumë durem, edhe me konë matë kulturum në këtë aspekt, mirë po për shka do të mbahet men kjo, si të themi, qeveri, është për gjuhën hakmarse që ka shpërthy gjithandej, linqimet na e dim që askosh ma shumë se aktivistët e vetëvendosjes nuk i bëjnë, edhe ne e dim që gjitho mendim ndryshe nga militantët e partijës mundohen me ushu, natyresht kjo asnjëherë s'është e suksesshme, se mos të harrojmë që totalitarizmi, kur nuk ka rezultu tjetë i suksesshme, a i gjithë shpërthen edhe ka organizimet ndryshme pastaj kundërtie jashtë ati, mirë po tendencat janë ato. Ato edhe ato do të luftu dhe zbën me leju kurqysh që me u cenu demokrasia në venë dhe kjo përmenimin tonë është këgja shumë në shënjestër edhe shenjat e para i kemi pa dhe nuk është mirë tash kemi thonë pëjlojmë disa muaj ko që të qeverisin dhe të shohim qëfare janë si kulturë politike për dihet mo një fardhune që e bartin atë mirë po me kalonë 2 vite dhe përsëri mos me ubin për fakte atëherë. Pra, të presim e 2 vite, është pak se është mi hupë, se kjo koha që për e hupim, nuk është koha e kryeministrit, është koha e qytetarit. Kështë është tepër e rëndësishme me pa qysh rezultane dhe gjithë qysh, se cilja qeverisje vjen me një kultur të vetën, edhe për mu, për tej, qeverisjes është qka për mjellë si mentalitet. Na jenë atë u shëndru me një vend, një shoqëni edhe ma tradicionale, edhe ma e mbyllë elemente fetare, konflikte, kur ma shumë s'kemi pasi tash, edhe këto mumë shqetsojnë, edhe si aktiviste, edhe si pjestare e partijës politike, edhe si qytetare Kosovës. Jo në kejtë këto që ka do që silësh, është sa problemë është të u bo, edhe për që është një munges e madhe preokupimit, edhe e dashnisë kësaj qeverie për qytetarin është. Po, nuk është për me u habit, për një qeverisje modeli politikit cilës është këgja shumë që ecë për mes instrumentalizimit të kauzave dhe njerëzve, para ardhjes në pushtet dhe pas ardhjes në pushtet, fundi nuk mundet asese me qenë i lavdeshëm. Po, zotre Gashi, dhe që të replikonit me duket? Jo, nuk e konsideroj të arsyshme të replikonit. Po, në regullë, se më do që pati një nërhyrje. Si të qoftë, a ka pasur të themi kushtimisht në thonjë, apo them devijim të qëndrimeve nga...